ndërkohë që vaksina e cila fatmirësisht më në fund është edhe në Kosovë dhe po ipet tek 12 vjeçaret, nga ju rekomandohet për prindrit që t'ja japin? Gjithsesi, unë e kom cikë dhe na për emisionet e tjera që dhurata më e mirë për një vajzë, domethënë është në realitet është vaksina kundër HPV-s. Në fillim, kur u prodhu, ka qenë kundër 3 virusave, domethënë tani më së ka dalë me 4, edhe tash në botë në perëndim përdoret domethënë edhe e kundër 9 virusave, domethënë që është diçka jashtëzakonisht e mirë. Një diçka që e kom cikër dhe në për ligjërata tjera, për shembull është rasti i Australisë, dhe kom pas shef edhe këtu të ju me postu, po që kom haru me marë, dhe thotë, në Australi përdoret vakcina prej 2007-ës, me thonë. Edhe aty po parashifet që deri në vitin 2035, po ndoshta, edhe nëse arritet, dhe më thonë ajo, deri në vitin 2028 me zhduk kancerin e qafës mitrës. Sepse, çfarë mrekullie, dhe më thonë, sa është, kur erdhen vakcinat në Kosovë, kom pas thirrjet të shumta prej nanave. Do të thonë, mas pari prej shoqeve të vajzës time që kam për shembull dhe ajo është tash 16 vjeçare, por në atë kohë kur e ka marrë vaksinën edhe ajo, domethënë kanë qenë pyetjet, po mos është e dëmshme, mos është e rrezikshme kjo vakcinë, edhe nëse mas nesër mundet vajza me një familje me kriju familje. Gjitha përgjigjet janë domethënë që po domethënë as nuk është e dëmshme, as nuk është e rrezikshme. Edhe çdo njëri familje. Gjithsesi, po them domethënë në Australi domethënë që 35 vite jepet domethënë vaksina. Edhe çka do të thotë për shkakun se sa është smundje më të vërtetë jo e mirë, tema si soja domethënë edhe smundje është që nëse më të vërtetë gruaja e zhvillon kancerin e qafës mitrës, domethënë ka trajtime jo të mira, me rezatime, kemoterapi e tjera. E për çka krejt gjitha që kjo bisedë për këtë arsye, kam dëshirë me citate kur ta thirrë unë ajo vjen me gjithë shef, sepse për një vaksinë, domethënë sa mundën me ndiku jo vetëm te vajzat, po edhe te shoqëria, domethënë edhe vajzat, domethënë gjitha vajzat, për mendimin tim se vaksinat ndoshta janë pak, po janë shtrejta. Po është një diçka që më të vërtetë është shumë e mirë edhe për vajzat, po tash edhe për djemë, sepse kjo bartet, domethënë si te vajzat, si te djemë, dhe ashtu që nëse kemi mundësi si shtet, domethënë kishte me qenë diçka fenomenale që edhe e kanë marrë dozat e para, po këto nuk mjaftojnë, domethënë do të më dhanë domethënë edhe një dozë tjetër me një familje për me kriju imunitetin e mjaftueshëm për mes mu infektu për më mbrojt. Tërse 90% rasteve në realitet shkaktar janë homa papilomavirusat. Dhe padyshim që duhet me vlerësu si dhuratën më të mirë të shtetit që e kemi, sepse kjo u dashur mati me kanë pjesë e gjeneratave, por fatmirësisht tash ka ardhur, tash duhet më shfrytëzu. Është shumë e vërtet, po jo vetëm vajzat, domethënë që duhet na për shkolla, tash domethënë dikush i thotë po tash kam 20 vjeçare, kum kalu moshën. Sidomos vajzat, domethënë para marrëdhënies parë, domethënë ato e ka efektin jashtëzakonisht mirë për shkak. Po edhe në disa raste tjera, kur i kemi pacientit të cilat janë të infektuar me human papilomavirusat, edhe me marrë vaksinën për ato, domethënë edhe ajo ndikon në mënyrë pozitive në zhdukjen e infeksionit me human papilomavirusat. Do të thotë jo vetëm vajzat edhe djemë që duhet, po edhe nëse kemi raste, gratë, kur janë të infektuara, të cilat janë infektuar, është mirë me marrë. Tash sa kemi mundësi si shtet, ajo është diçka tjetër. Ama në realitet domethënë për që është e mirë, për që është e nevojshme, po. Është mirë edhe kur të infektohen gjatë trajtimit me marrë vaksinën.